Wagner, një forcë paraushtarake e kontrolluar nga shteti rus, i është kthyer vëmendjes publike botërore. Ka vite që kjo çështje ka qarkulluar në për analiza mediatike dhe raporte shtetësh, ku shpeshherë është vënë pase në këtë grup, ka edhe rekrut serb të cilët thonë se janë veteran të luftës që nga viti 1990. Së fundmi The Telegraph e thot hapur se nacionalist serb po luftoj në Ukrainë për krah Rusisë, të shtyr nga propaganda dhe armiqësia kundër perëndimit dhe bindja se mbështetja për Moskën do t'u kthehet një ditë në Kosovë. Nacionalist serb, grupet të organizuara nga Serbia janë duke marrë pjesë në formë efektive në luftimet kundra Ukrainës me palën ruse dhe ata vazhdimisht e kanë bërë këtë dhe madje kanë shprehur edhe nëpërmjet videove kërcënime të ndryshme kundra Kosovës, ku kanë pritur që në momente të caktuara Serbia dhe të ndihmoj ata që të hakmerren kundra Kosovës dhe Bosnjës dhe këtë çështje kanë shprehur tashmë edhe nëpërmjet artikullit të Telegrafit. E gjithë kjo ndërlidhet drejt për drejti me Ballkanin, vënë pa eksperti i sigurisë Gura Kuqkuqi, duke nënvizuar se rekrutimet ndodhen përmes platformave të ndryshme, ku Rusia paraqitet si mbrojtëse, NATO si armik, ndërsa dhuna romantizohet. Pjesëtar të Wagnerit janë vrejtur edhe në veri të Kosovës, veçanërisht gjatë periudhave të tensioneve të shtuara mes viteve 2022 dhe 2024. Në vitin 2022, në Serbi u hap edhe një qendër e lidhur me Wagnerin, e paraqitur zyrtarisht si kulturore dhe humanitare, edhe pse më vonë u mbyll nën presione ndërkombëtare, porosia ishte e qartë dhe rekrutimi vazhdoi. Serbia shihej si terren i përshtatshëm për operacione ndikimi, propagandë dhe rrjete radikalizmi, me lejen e qeverisë dhe të shërbimeve të inteligjencës. Kjo është përfaqja e kërcënimeve që i bën Serbia ndaj stabilitetit është përfaqur në Senatin Amerikan tashme, madje duke shkelur të drejtat e shqiptarëve në Serbi, jo vetëm në Kosovë, po ashtu edhe është përfaqur në mediat kosovare dhe në mediat e rajonit veprimit të Serbisë kundër vetë serbëve në Kosovë që i bën me dhunë për të votuar dhe për çështje të ndryshme dhe përveç tjerash tashme influenca e Serbisë është më shumë negative dhe është duke u përfaqur me vetdijen e vetë ndërkombëtarëve. Ta kemi parasysh që ndërkombëtarët tashme edhe në raporte të ndryshme janë duke i dhënë fytyrën, duke shpallur fytyrën e vërtetë të Serbisë. Në këtë kontekst, problemi thelbësor sipas njohësve të sigurisë nuk është rekrutimi i tyre, por kthimi i tyre në Ballkan, gjë që do duhet të paraqiste alarm për rajonin.